Zlatë, duket se avash-avash, ndryshe nga herë të tjera, është ndezur më në fund edhe debati politike dhe përplasjet në Tiranë. Me Zlatë, a kemi të bëjmë me një mrekulli afariste apo me Megonegal 2? Ky ka qenë spektri në fakt edhe i diskutimeve mbrëmë në Çim Peka Live mes analistëve në studio. Me Zlatë, do doja sot të kishim një këndvështrim tjetër, do të jetë Telin Skuqi me ne kolegë, gjithashtu edhe mentor Kikia. Mirëmëngjes të dyve, mirëseerdhët. Mirëmëngjes. Tenisin po e shoh, besoj mentorit do ketë nevojë edhe për pak kohë. Tenis, çështja është, ka një shqetësim të madh, veçanërisht në kampin e opozitarëve që do donin shumë ta kritikonin këtë falje të radhës të Ramës që i bën diplomacisë ekonomike, por nuk kanë çaj bën se janë njerëz të Trump. E para një herë në vlerësimin tënd, a fiton apo rrezikon Rama me këtë lëvizje? Për mua, aja duhet të kështë reagua qinë dhirën e parë, opozitor. Sepse ju dha në mundësi e harë opozitës për të denoncua një marrëveshje korruptive. Para si se kush është pas marrëveshjes. Qoftë edhe shpresa e tyre kryesore politike? Po, sepse duhet të kuptojmë diçka. Bota do të funksionojë politikë bëthes të bashkë. Në të rast, nëre nuk e kemë të saksesuar kërë marveshje, është një marveshje i disë e Tiramës dhe vajsës së Kramit, i të Londrit, apo është një marveshje i disë të Europikës, Shqipëris dhe një biznesit komercial të të impururës. Që do sot, asë një kompani me ima që ka që është investitor, nuk e lejo do të vetës që të përdojët politikisht në këtë rast. Që do të thot, në këtë rast, kompania e Donald Trump, ose më falë, dinastia e Donald Trump, u gjithë e pa përgatitur nga mënira se si u përceptua, se si do ishën e publikua lajmi në New York Times. Ata për të shuetur e efektin e befasis, për të zbutur, e përgjegua vetë të parë. Për kjo, për një kompani, është e papranushme. Ti të reagoj e para, kur në kohë, du të reagoj, du të reagon të vetë institucionin në klasë i kryeministri. I cili, Edi Rama, du të saktësoj, ka folë si kryeministri, ose ka bërë një marrëveshje si kryeministri, me një firmë. Me një kompani serioze, apo ka folë vetë Edi Rama me personat me këtë biznes. Dhe, që është në moment në parë, unë e këptoha që opozita është në detresa të kushtoj marveshje, për të saktësua nëse marveshje është personale, apo ka interes publik. Rama e përdoj politikisht. E fjarë, për Rama, aji ku plani ishte që të ishte 7 apa para. Por nëse do reagon të opozita, që në këtë ditin e parë, brishtë 7 apo pas. Dhe këtë kontekst, dhe kontarët, po edhe në që jetëm jashtë të rejtojë Shqipëra. Nuk e përcetojmë dot, që një ishur të vetëm që ka Shqipëria, pa trajtojnë si për privatë. Dhe këtë në Greqi, do të kullë ta, gjatë që një ishur, dhe që e trajtojnë si një ishur në i vetë. Pjerë, nuk e falë. Edhe në kulmin e krizës ekonomike, kur ju bë ofertë edhe nga Gjermania dhe nga shtetet tjera, nuk shiti asë një ishull, asë nuk dha me konsensus, asë nuk fali. E vërtet është kjo? Exactly. Tani, çështja është, një sekund, disa zëra po vinë disa zëra në Amerikanë në Asamblejën të Elnis, në bilinë se më të gjonë Zotis Kuqi. Elnis, të lutëm. Në të dire njofi, në të dire njofi, e kemi mikë të përbashkët, dhe da i ka Gjallë ka qënë përgjënës në këtë doj kanalizimi se situatë. Disë është problemi, Edi Rama, kur bëri fotografim me Barack Obama, dhe operacisti Gru e Biljar, e solit të opinioni publiki brëndëshë si e një e mi publike. Po rezulton që ishte një operacion korruptiv. Një Gru e Biljar. E një që bëri edhe me popra. Edhe një bëri edhe me shëpjën e isë i të fabrisë.
E sot një ishe kishe korruptua si një e një publike. Po rezultoj që Edi Rama e kishe korruptua. Po, edhe Robi është në korruptu. Edi një edhe sot. Po pra, të Edi një përdo edhe sot. Pra, një sekund. Ti mendon se Richard Grenell rikthehet si me Gonigal 2? A fërën pishmo? Jo, okay, me një sekund, dakor. Është përdoru kompania e dinastisë Trump po ta përdorë si tek të bronca. Po ne dimë këtë për dia. Ne pikërisht këtu. A ka një rrezik, le të themi, se e dim që ka pasur konflikte të brendshme mes Trumpëve, jo Trumpistëve, po Trumpëve vet direkt, sepse vajza Ivanka dhe dhëndri kanë qenë partizanti des që zoti Trump mos të rikandidonte për president. Për shkak të gjithë telasheve ligjore dhe problemeve me kompanitë. Ju mendoni se një situatë e tillë e cila edhe nga mediat amerikane po përdoret për ta goditur zotin Trump si një pikë ulët dhe si një bashkëpunim qoftë edhe me një armik ideologjik, por mbi të gjitha edhe me një njeri të korruptuar si shoku i McGonigalit. A ka një ndarje apo ka një konsensus mes Trumpëve? Jo, është apo i bën me medhi me kokën e tij. Jo, unë mendoj që s'kam për deficit. Edhe nëse nuk të dëgjojmë, tenis, lutëm. Më dëgjon? Po. Nuk është kjo problemi. A në sekretar, po i ka dhënë një gurë të hartë partisë demokratike amerikane. Po, të majtë dhe. Sepse ishte Donald Trump, a i që i sërmojë, djallin e presidentit Biden, për ma vishë të shetë, me që i venin Ukrajinëse. Të dira këto jam marrëse për shëta, të dira janë si pika, ujë. Dhe, edhe, pashti Partia Demokratike Amerikare do t'i përvishë të sta qeshtje, për thonë kë për, që atë që bëjnë djalin, atë bëri edhe vajtë dajote. Por të radhe nuk e bëri në Ukrajinë, të e bëri në Shqipëri. Përse, të thamë, në nëzë që është i problemi i imajit të kompanisë, nuk e nejo që dikush të përdojë imajit një kompanije në një palet tret për efekte politike, të brëndshme, të Shqipërisë. Përse unë jam i bindur që a i projekt është projekt i dështuar. Që është nisje. Por ala e përdo për në pikisht të tek për pikje personale. Pja, me këtë këtë një rama për përgatit zirit, ja për përgatit dhe me që unë e kam vlam edhe këtë shumë të tjetër, që fatkesisht disa vitë me pak, kje e paracitë si një e keqe tramje paracitë si një e keqe që nuk duhet të zgjidhet si president amerikan. Sot, ok, me këtë djallë, bëri marrëveshje. Atëherë, Partia Demokratike Amerikane, këtë në të një hapët e falu pa. Kundështarët e zotit Trump. Në më thëmë, Rama, në vëllë që të ishte e vetë, ka ndrije shqirë për të situat. I rani ka bërë dëmi më të malë, dinastisë Trump. Po, nuk e dinë se më dëgjova? Jo, nuk dëgjova edhe njëri. Po, ripërsëris pyetjen. E kemi të qartë politikisht se sa puni ka prishur Trump ky operacioni 1 miliardësh? Ramës sa puni ka prishur? Se është me afat skadencën deri. Edhe vetë Ramës tash i ka prishur kurse, ai do i tash do të bësh. Edhe Rama për mua, si tenist, është njeriu më i pastër, më i pakorruptueshëm. Ja nuk është në korruptar. Po. Është namër në po të korruptuar. Ok. E qartë, e qartë. Nuk e di nëse mendon kështu edhe mentor Kikia. Mentor më dëgjon? Po jo, gjë, ndoqja bisedën. Ku jemi në fakt sipas te? Jemi te mrekullia e Aman ose siç thon dhe këngë shqiptare Aman Aman apo jemi te McGonigal 2-shi? Po mund të jemi edhe ke of Aman Aman, domethënë po. Ëh, për tutus. Mendoj që ka shumë konspiracion politik dhe duke si kur në Shtetet e Bashkuara Shqipëria është qendra e vëmendjes atje dhe gjithë politika jashtë atje zhvillohet rreth Shqipërisë. Do ishte të gjithë mediat kryesore ishte çështja shqiptare. Jo, ishte si ishte çështja shqiptare, ishte çështja e një investimi të familjes Trump dhe padyshim në një fushatë elektorale kundërshtarët politik shikojnë me lupë çdo gjë. Dhe është e drejtë.
Edhe në rastin, padyshim që po. Kjo është hiç gjë, por rivalet në zgjedhjet presidenciale i zbulojnë njëri tjetrit histori deri në adoleshencë, kur ka kandiduar Bill Clinton për herë të parë, nxorën një fotografi, kishte një pal, një kishte flokë të gjata, kështu si ato endacakët, dhe kishte pirë hashash në banjën e shkollës. Dëshmonte një shok dhe ja publikua në gazetë që Bill Clinton i kur ishte në shkollë që i binte asaj Trumpës, se nga ngeli Trumpi në gojë, pinte hashash. Dikujt tjetër i nxorrën një foto që ndërkohë që shokët e këtij luftonin në Vietnam, që gjuante për zogj në një lagunë. Pra, në fushat elektorale në Shtetet e Bashkuara do shfrytëzohet çdo mizë që mund të fluturojë për rreth kandidatëve për president. Problemi është sa jemi ne në këtë histori. Duke si kur këtu ke nesh krijuar bindje që zgjedhjet tona, fati Shqipëris, fati qeverisës së Shqipëris kalon vetëm për mes Shteteve të Bashkuara, dhe në këtë rast kalon në Sazan. U mendoj që fati i zgjedhjeve në Shqipëri nuk kalon fare në Sazan. Për te impakti që mund kenë aleancat politike. Unë kam parë të ditë, kam monitoruar shumë rrete sociale dhe kam parë që në Partinë Demokratike Zotit Berisha kanë varur të rritë se jo a mori Rama Trumpin. Kë kampi tjetër i Zotit Basha kam parë shumë fërkim durash. Ha, ku e keni Trumpin tani? Këte nga socialistët ka një loj nga zëllimi që e siguruam dhe mandati tjetër me që do t'japin familjes Trumpit atë rezortin. Këto mendoj që janë gjitha naivitete. Fati zgjedhjeve vendoset se kë do votojnë shqiptarët dhe për kë do votojnë shqiptarët. Zoti Grenell tha shumë qartë në intervistën me kolegun Peka. Qeveritë amerikane bashkëpunojnë me çdo qeveri dhe kjo ka qenë universale, sepse deviza e politikës jashtë amerikane është nuk ka aleat përjetëshme, por ka interesat përjetëshme. Okay. Shtetet e Bashkuara punojnë me këtë qeveri që hipën. Shtetet e Bashkuara nëse nuk duan të lënë të hipësh në pushtet, nuk të lënë. Por nëse hipën në pushtet, bashkëpunojnë me këtë doj qeveri që zgjedhin popujt. Tani le të vim të çështja e Sazanit. Unë mendoj që nuk ka asnjë qeveri në Shqipëri, jo në rajon, por në të gjithë pelgun e Mesdheut, që të refuzoj një investim për 1 miliard eurosh. Në një ishull i cili edhe pse është zonë mbrojtur, është një ishull shkëmbor, pa ujë, pa infrastrukturë energjetike, pa infrastrukturë rrugore, ku ka më shumë bunker se pemë, dhe ku i veti turizëm që bëhet aktualisht është pushusit apo ato udhëtarët kurios që çojnë ato varkat nga Vlora dhe që shkojnë han pin me zgar atje dhe lënë gjithë ambeturinat në për shkurre. Unë nuk mendoj që ishulli i Sazanit mund të vihet në eficiencë turistike me projekte të vogla. Do duhet vinte një i çmendur me kaq shumë para, dhe nëse ky çmendur ekziston, bujrëm le të vi. Asnjëherë këto investime gigante nuk vinë përmes interesave që shikon ai një shpallje në Facebook atje që është një ishull i bukur Shqipëri, po vinë përmes sekserve. Dhe në praktikën botërore, a ka pazar të mirëfill, pra ja, vinë vërtet parate arabëve nëpërmjet Kushnerit, apo janë qoka që i bën Rama në kurriz të pasurive publike? Tani, ky është diskutimi. Padyshim, unë mendoj që duhet të jemi serioz, të lëmë një anë faktin që kush merr Sazanin merr pushtetin në mënyrë absolute, jo. Nuk mendoj që në Partinë Demokratike ka patur njëri në mend, dhe nëse kanë patur në mend që do të ndodhë kështu, do të më mirë shkojnë mbytën në Sazan, që Trumpi sapo të vinë në pushtet, gjëja e parë që do bëjë është do hej gratën non gratën së Zotit Berisha dhe do shpall Ramën non grata dhe do i thot PD-s hip pushtet tash. Në qoftë se në PD aty ke kafja e saj mblidhën dhe shohin filxhanin e kafes se kush do fitojë zgjedhjet në Amerikë, më mirë shkojnë në Sazan sepse i kanë ndërhumbur as zgjedhjet. Zgjedhjet fitohen në terren, nuk fitohet ke kafja duke pritur kush do fitojë zgjedhjet në Amerikë. Se vetë Trumpi ka kaluar në ferr për të ardhur aty ku është sot. Ka një 4 vjeçar që kanë ngritur një 500 akuza në përgjyqje, në për prokurorira, luftë me të vetët, luftë me kundërshtarët, derisa i arriti të nominohet, edhe pse jo ende zyrtarisht. Kështu që historia politike e Sazanit është e gjitha histori idiote. Unë jam shumë e shqetësuar për historinë ekonomike, nëse ai investim gjigant
i cili do të ishte vërtet shumë i mirë për ekonominë tonë turistike. Do të jetë eficient për ekonominë apo thjesht i është dhënë me ato prapaskenat që merren vesh shumë vite më pas? Kjo është pyetje që kemi bërë 3 herë në forma të ndryshme. Zoti Kikia, a mendoni se do të jetë një gjë nga e cila do të fitojë publiku shqiptar apo do të jetë një megonigal, një alabar 2? Kjo është thelbi. Një shëngjin 2, e cila është bindja juaj? Unë këtu duhet të shikojmë, duhet të shohim letra tani. Që letra një investim ka 1 miliard dollar në një shtet është absolutisht një gjë shumë e madhe dhe shumë e mirë. Aq më shumë për ne. I është falur investitorëve strategjik që i kanë paratë vjedhura këtu, i kanë para korrupsioni, i kanë paratë që i marrin nga tendrat, i marrin nga PPP-t dhe i çojnë ke rezortet e tyre turistike, dhe kjo është edhe më keq se sa kjo historia e Sazanit. Të paktën ai që do të sjellë paratë në Sazan nuk na i ka vjedhur ne, nuk i ka para korrupsioni. Dhe ky është një gjë pozitive. Ajo që mua më shqetëson është që kur të hapen letrat, çfarë marrëveshje ekonomike do kemi ne me këtë operator gigant? Sepse të gjitha marrëveshjet hidrokarbure që kemi nënshkruar ne që nga 90-ta e këtej janë të gjitha skllavëruese për interesat ekonomike. Kemi dhënë fusha nafte, kemi dhënë minjera me kushte tërësisht të disfavorshme për interesat e vendit. Vinë kompani që shfrytëzojnë vendburime tona, pasurit tona natyrore, nëntoksore, dhe lënë vetëm një thërrime. Në vërtet shikojmë lajme për puse nafte, por nuk dim fare se çfarë interesa ka ekonomia jonë në ato vendburime, sepse gjithçka është shkruar dhe nënshkruar në favor të kompanive. Dhe ajo që unë pres të shikoj është nëse kompania në marrëveshjen zyrtare, se deri tani kemi të bëjmë vetëm me një lajm medjash, do ketë çlirim nga taksat për këto kompani, sepse qeveria për të joshur që tillë investitor përveç se fakti që ka ofruar terrenin, tokën, truallin, ka ndjekur edhe politika fiskale favorizuese duke i zhveshur nga detyrimi tatimor nga taksat. Nëse do të jetë shumë, besoj që jemi përpara një fakti që ekonomia shqiptare të paktën për disa dekada, sa mund tjetë favori, nuk fiton asgjë. Dhe ky nuk është një lajm i mirë. Ky është problemi pra. Nëse do duhet të tregojmë të vëmendshëm, do të tregojmë se si do të jenë kushtet e marrëveshjeve me këto kompani. Që të vitë një kompani e familjes Trump të investojë, kjo është absolutisht gjë shumë e mirë. Dimensioni politik, unë besoj që është deri tani është thjesht propagandistik. As PD nuk do ta sjellë Trumpin në pushtet, as RAM nuk do ta heqë Trumpin nga pushteti nëse fiton, sepse nëse do ishte kështu, gjithë duhet kujtoj një gjë, që në herën e parë kur Trump u zgjodh president, ishte Rama që ishte investuar në politikën e jashtme amerikane duke u shpallur publikisht një kundërshtar i Trumpit, dhe të gjithë në Tiranë përprisin tani hakmarrjen e madhe trumpiste. Në fakt nuk ndodhi asgjë. Dhe nuk mundet që Trumpi tani kur vjen në pushtet për herë të dytë pas një ferri me të vetët atje, gjëja parë që do bëjsh do hakmerret ndaj Ramës për atë që ka thënë para 10 vitesh. Këto janë naivitete. Rruga për pushtet kalon nga puna reale në terren, nuk kalon përmes ndaj Ramës për një batutë në CNN, po ka edhe ca implikime të tjera mes Blinken, mes McGonigalit. Deklarata e Trump ndaj McGonigalit ishte një nga deklaratat më agresive që kemi dëgjuar, ishte edhe me Son of a Bitch. Trump, po, nëse do të merret me afere me McGonigal, do merret me pjesën amerikane dhe nuk do vit zgjidhi amerikane, po në Amerikë çoj legët këy joni, zoti Kikia. Skuqi, nëse keni një koment për çndrimin e zotit Kikia. Jo, zoti Kikia është it's okay. Po dua ta zhvilloj atë pikën tuaj, ja sa të përfiton. As gjëna se vetë botës. Më sa ka mundi uri e mia me fjalë. Askush nuk ka përfituar nga investimi. Rritja ekonomike niset nga prodhimi i brendshëm bruto. Nëse ka prodhim të brendshëm bruto, ka zhvillim. Po marrim një fakt shumë të thjeshtë. Këtu ku jetojmë në Norvegji, rritja ekonomike në muajin janar ishte 4%. Atë nga erdhi, edhe vetëm nga prodhimi i brendshëm bruto, në fjalë vetëm nga sistemi elektrik. Nëse kishte kaq shumë prodhje të energjisë elektrike, ujë në fjalë, që krijohet bore të gjitha këto, sa energjia elektrike tek mua u shi shumë shtrejt, ja shumë lije. Me kohë me dhime, një fjallë, dhe
rezerva pastaja që ishte planifikua, u ruaj kërë. Kështë investim i bronzën. Në salqarja, në adresim me qivin nga jashtë, ato thjeshtë përmistojnë një infrastrukturën, po nuk shenë për kujtim, direkt në bugjetin e shqetë. Nëse nuk shvëzojnë prora. Ja, kuptoj. Ju falenderoj për qëndrimin tuaj, zoti Skuqi, do doja të vazhdoja duke përshëndetur Skuqin, të vazhdoja me Kiki në fakt. Çështja është, Kikia, dakord po i besojmë Grenellit, dakord po i besojmë Kushnerit, Trumpit, edhe kujt dëgjë. Kujt duash ti? Çështja është, a është ky rasti i vetëm në historinë e zotit Rama ku shqiptarët mund t'i besojnë apo duhet t'i besojnë Ramës? Atëherë, edhe një parantez tjetër, duhet të kemi parasysh një gjë. E dim që s'ka, në rekordin e zotit Rama nuk ka se dhe një rast ku një investim t'i ketë shku mirë të pakten, pa hi edhe pa lek të mangut nga xhepi shqiptarëve. Ne i shikojmë shpesh emisarët politik që vinë nga kancelerit më të rëndësishme të botës, që pasi mbarojnë misionin politik, shëndrohen në lobist ekonomik. Ne i quajmë sekser këtu, dhe më thënë. Por nuk është një punë e turqme. Kujtojmë Tony Blairin, i cili pasi la detyrën e kryeministrit në Londër, u bën ndërmjetës ekonomik për kompanitë britanike për t'i dërguar në vendet e botës së tretë. E kemi parë të vi vërtalla në Shqipëri të bërë me helikopterë në për dërmije i marën. Kujtojmë ish kancelarin Gjerman, Gerhard Schröder, i cili pasi la kancelarin Gjermane, u shndrua në CEO-n apo në lobistin më të madh të Gazpromit rus. Kemi ish udhëheqësin ushtarak të NATO-s, Wesley Clark, heroin e Kosovës, që u thoi që NATO në momentin e çlirimit të Kosovës. Zoti Clark është lobist i një kompanie gigante nafta që është e pranishme edhe në Shqipëri. Pra, ka shumë nga këta njerëz, të cilët pasi mbarojnë punë me politikën, kreditet politike që kanë krijuar gjatë funksionit të tyre në ato detyra, i shndrojnë më pas në asete për të ndërmjetësuar marrëveshje ekonomike. Dhe kjo është absolutisht një gjë e pranueshme dhe e kuptueshme, ndaj si kemi sot edhe zotin Grenell në këto ujëra. Unë nuk mendoj që ka probleme në këtë rast, sepse thash edhe një herë, bizneset qarkullojnë duke patur parasysh të botë të madhe globale, qarkullojnë duke patur udhërrëfyes, duke patur lobist që njohin tregjet, që sheshojnë burokracitë që kanë qeveritë dhe shtetet, por shpesh edhe lehtësojnë këto procedura dhe ku aleancat politike pa dyshim që futen. Ajo që mbetet gjithmonë e diskutueshme në Shqipëri është fakti se ne, duke qenë se gjithmonë jemi djegur nga këto historie, përpiqemi që në çdo proces të shikojmë të keqen, sepse e keqja nuk ka munguar, dhe këtu nuk është se duhet të vetë akuzohemi për ndonjë problem genetik. Duhet që ne të jemi realist me vetën në mënyrë që të tilla marrëveshje të mos u japim ngarkesë politike më shumë se çkan, sepse kjo do të dëmtonte realisht politikën. Edhe njëherë, nuk kalon në mënyrë absolute pushteti nga Sazani. Partia Demokratike nuk do vite në pushtet vetëm nëse do vi Trumpi në pushtet në Shtetet Bashkuara. Partia Socialiste nuk do qëndrojë në pushtet. Nuk besoj se PD-ja ka pretendime që do vi në pushtet se erdhi Trumpi, thjesht e vetmja gjë që i duhet është që Departamenti Amerikan i Shtetit dhe kreu i saj të lexojë raportet që bëjnë punëtorët e tij, siç nuk ndodh me Blinkenin. Raportet e departamentit që ai drejton e tregojnë Shqipërinë si një narko shtet dhe Blinken vjen la thotë sa lideri Mirësh Rama. Ata kjo është shpresa e PD-s, besoj. Ato tjerët mund t'i lexojnë, por nuk besoj që do të ndryshojnë. Ta bëjmë më thjesht, Kikia. Adriana, a pret PD-ja, Adriana Kalaja është me në këtë momente, a pret PD-ja që të vi Trumpi me shkop bejsbolli dhe t'i gjuj Ramës gjujve, apo prisni në një tjetër? Jo, absolutisht nuk, të paktën nuk është kjo ajo që ne presim, apo ajo që ne perceptojmë. Partia Demokratike e ka treguar me vepra që është pro të gjithë investimeve të huaja, sidomos atyre amerikane, gjatë 8 viteve që drejtuan vendin nëpërmjet qeverisë Berisha 1 dhe 2,
kjo është parë me veprime konkrete, se si është stimuluar biznesi vendas dhe i huaj, po sidomos në ato investimet duke filluar nga TAP dhe jo vetëm, dhe në këtë këndvështrim, ne nuk kemi asnjë lloj problemi me mënyrën se si do investohet nga kompanitë huaja dhe konkretisht nga një kompani që është lidhur me presidentin Trump, që në këndvështrimin tim është i mirë se ardhur erdhe si president i Shtetet Bashkuara Amerikës, sepse unë jam e kraut konservator, por ne kemi pikpyetje tona, kemi drithije tona, në lidhjen me mënyrën se si janë bërë këto marrëveshje dhe mbi të gjitha për ne është shumë e rëndësishme të marrim në konsiderat se kush është përfitimi i qytetarëve shqiptar, pra kush është përfitimi i buxhetit të shtetit, kush është përfitimi i çdo qytetari shqiptar, sepse përpara se këto të jenë disa vende ku mund të zhvillohet biznesi i huaj. Këto janë vende, burime natyrore që i takojnë më së pari qytetarëve shqiptar. Kanë dhënë kontribut në breza para arsit tan dhe ne kemi detyrim që t'i lëmë dhe pas arsve tan diçka që do t'ju shërbej në qindra e mira vjet. Kështu që në këtë këndvështrim unë mendoj se përpara se të analizojmë se çfarë përfitimesh ka kompania e dhëndrit të Trumpit, apo kush është dhëndri Trumpit, ne duhet analizojmë pikë së pari përfitimet që kemi ne. Nga ana tjetër, pikpyetjet që kam unë personalisht, lidhen me faktin se kush janë këta persona, a janë këta investitorët direkt, apo këto janë personat që do marrin komisionin, ose që themi ne ato tarifën për ndërmjetësim në lidhje me këtë investim. Sepse pas intervistës së mbrëmshme të zotit Grenell, unë kuptova që nuk është kompania e tyre që do investoj, po do investoj një kompani e madhe arabe. Edhe në këtë këndvështrim, në fakt, nuk është se kam në i kundërshtim, por duhet bëjmë qik paralelizmin me portin e Durrësit. Edhe në portin e Durrësit, në vitin 2020, na u trombetua një investim i madh prej 2 miliard eurosh, do vinte kompania Amar, do ishte perla e Ballkanit dhe Europës, dhe sot mbas 4 vitesh të gjithë ne jemi dëshmitar, se jo vetëm nuk kemi një port model jahtesh siç u propozua, por kemi një investim të një kompanie që është përzgjedhur në mënyrë të kundralishme nga Edi Rama, dhe kemi një investim për të ndërtuar disa pallate ku shteti shqiptar ka një 33%, dhe nëse këtë 33% e llogarisim vite pas vitesh, qindra vite me radhë, nuk e jep kurse si jo vetëm vlerën efektive të dëmit që i shkaktohet buxhetit të shtetit dhe rrjedhimisht qytetarëve shqiptar, por vlerës historike që ka porti Durrësit. Dhe vim sot që jo vetëm nuk do investohen 2 miliard dollar në portin e Durrësit, por kemi investime prej miliarda dollarësh nga buxheti i shtetit. Kështu që këto janë pasigurit që unë dhe ne si Parti Demokratike kemi në lidhje me investimin në Sazan dhe në Zvërnet, dhe nga ana tjetër, ajo që unë ngrem me shqetësim, kjo është pikpamja ime personale, e kam shkruar edhe dje në Facebook-un tim, se janë të njëjtët persona të cilët kanë patur një involvim shumë të madh në ndarjen e Kosovës. Dhe në këtë këndvështrim, unë mendoj se Shqipëria nuk përfiton, por vetëm humbet. Vetëm humbet, Kikia? Pikërisht, pra, ky është shqetësimi im, dhe unë përpoqja që të zhvlerësoj të gjithë dalldin politike, sepse ne jemi të prirur që të vrapojmë pas dalldis politike, dhe të analizojmë interesin ekonomik. Por thash, në kushtet kur nuk kemi asgjë të shkruar dhe kemi vetëm një lajm, ajo që mbetet për të thënë është që
Nuk është fake news, është intervistë zyrtare publikuar nga Grenell. Nuk është fake news, po sem që nuk kemi gjëra të shkruara për të parë. Media më prestigjioze amerikane, kanë thënë media më të njohura gjermane, vetëm fake news nuk është, pavarësisht se ne nuk dimë shumë gjëra. Po, Kikja? Nuk thash që është fake news, thash që nuk dim. Nëse investitori i vërtet është familia Trump, apo ata kanë shërbyer si ndërmjetës për t'i hapur rrugën dhe investitori tjetër me partner shqiptar, si që ndodhë në këto raste, apo ka patur plot raste kur ka ardhur me bujë një investitori huaj me një partneritet shqiptar dhe pas 3-4 muajsh është dukur ai huaj dhe ka mbetur si karafil vetëm partneri shqiptar që në fund ka zbuluar skenarin që gjithë historia ishte rrotulluar që investitori të ishte një shqiptar i cili apo burimet të cilit janë krejtësisht të dyshimta. Pra për të shuar impaktin publik përdoren gjithmonë emra të mëdhenj kompanisht të huaja, si që ishte dhe rasti porti dorës, dhe unë jam dakord me këte, por nuk i kemi këto të dhëna ende për të thënë nësë është këshu, apo është ashtu. Unë, në fakt, kam qenë më kritik ndaj faktit që një deputet, një minister, apo një njëri afërt i qeverisë me para që nuk dihet nga i vinë, i ofrohësh një zonë mbretëritare dhe bënte një hotel aty, për shkak të interesave ekonomike në kuadër të investimeve strategjike. Këto janë gjëra që jo vetëm janë të dëmshme, por kanë stimuluar më tej edhe korrupsionin, sepse nëse një zyrtar i korruptuar, përveç se bën korrupsion, por i jepet shansi që më parat që ka bërë përmes korrupsionit të bëjë më pas biznes të lishëm, kjo e stimulon korrupsionin. Por në këtë rast nuk dim, ende gjë, dim që flitet për një investim shumë të madh, 1 miliard dolar, dhe kjo është një gjë shumë më madhe për Shqipërinë. Por do duhet shikojmë që në kuadër të investimeve strategjike, kush do të investoj për të ngritur rrjetin elektrik, se është një gjë e llatarshme të vendosësh rrjetin nga Vlora në Sazan përmes sistemit në New York, kush do ngri rrjetin ujësjellës, sepse në investime strategjike ka qenë qeveria që ka marrë përsipër këtë kosto. Pra ti pronarit që i përveç i jepej toka, por qeveria i ngre edhe rrjetin elektrik, edhe sistemin e kanalizimeve dhe ujësjellsin e kështu me radhë. Në këtë rast, në vijim të kësaj logjike, do të jetë sërish buxheti i shtetit që të përballojë kostot për të dërguar rrjetin në Sazan, apo Shqipëria thjesht vënë në dispozicion tokën, dhe e gjithë kostoja tjetër është e investitorit. Nëse do jetë kështu, besoj që nuk është për të vënë kujën. Më pas u shikohet, pra thashë edhe raportet dhe marrëdhëniet, kushtet e kontratës për çështjen e detyrimeve tatimore etj. Por në kushtet kur nuk e kemi këtë gjë, unë them që nuk duhet thjesht bërtasim me që ky është një investitor që vjen përmes njerëzve politikanëve të cilët kanë shërbyer si ndërmjetës, kjo mund të jetë një gjë e keqe. Dhe roli i gjithkujt edhe i opozitës besoj duhet të jetë pikërisht për të qenë i vëmendshëm në këto raporte. Ndërsa thash e theksoj edhe një herë, opozita pasi e kam parë në komunikimin, në diskursin publik të mes njerëzve që i përkasin dy kampeve brenda Partisë Demokratike, që debatojnë për të çështje, mira është që të dalin nga kafja e oborrit të partisë dhe shkojnë në zyra apo të zbresin terren për takuar njerëz, pasi pushteti kalon nga vota e njerëzve dhe pushteti nuk kalon nga Sazani. E kuptoj. Pyetja e fundit për të dy. Dje me intervistën me Grenellin pati një batut, afati i skadencës, 5 nëntori, zgjedhjet në Amerikë, çështja është nëse nuk është firmosur para asaj date dhe gjërat shkojnë në, si thon amerikanët, sideways. Çfarë ndodh me projektin dhe pse është ajo datë kaq e rëndësishme? Kikia më pas Kalaja. Se di, nuk kemi detajin, edhe mbetë vetë thjesht të fantazojmë në këtë rast. Pesëntori për Shtetet e Bashkuara, pikërisht, pesëntori për Shtetet e Bashkuara është rëndësishëm sepse është dita e zgjedhjeve. Janë zgjedhjet në që ndajnë se kush do të drejtoj Amerikën dhe një pjesë të mirë të botës. Për Shqipërinë, alianca me Shtetet e Bashkuara ka qenë dhe do mbetet jetike, pavarësisht kush është presidenti, me plus minuset e veta administrata ka patur ato interferime që ka patur, por në të gjithë historikën e marrëdhënieve, Shtetet e Bashkuara kanë qenë pranë shqiptarëve,
president demokrat, president republikan, ato, ajo lufta e brëndshme atje pak interferohet këtu, dhe më thënë, vala, jemi shumë larkë për të ndjerë efektet e valës goditëse të tërmetit të luftës e brëndshme politike, por historia e nënshkrimit është që unë besoj që ka këtë nënkuptim që nëse marveshja nënshkruhet për para se presidenti të zgjidhet, nënkupton letë themi sinceritetin e palve. Por nëse zhvillohen zgjedhjet në Amerikë dhe Trumpi nuk zgjidhet president, atëherë marveshja mund të konsiderohet e kërcënuar, sepse si pas kësaj logike, pala shqiptare nuk do ketë më interes, sepse këtu nuk po udhëhiqet nga interesi ekonomik, po nga interesi politik. E me gjitha të thashtë, këto jemi në kushtet e spekulimeve, unë do doja realisht që ajo marveshje të ishte transparente dhe të bëhej, dhe ai ishull me gjithë këndvështrimet të ndryshme, jo ushtarak, jo strategjik, jo etjerë etjerë, të vijë në shërbim të ekonomisë për të qenë një aset turistik i rëndësishëm i Shqipërisë dhe pjellut me zdevët. Ja kuptoj, Kalea? Unë mendoj se përsa ko, aqë më shumë po e nisë aty ku e la Zoti Kekia, duke u bashkuar me pjesën ndërmuese të deklaratës së tij. Unë mendoj se pikërisht u fillon edhe ajo pikpyetja e madhe ose dyshimi ynë i arsyeshëm, sepse përvoja na ka treguar që Rama nuk është nga ata politikan apo gentleman që i qëndron marrëveshjes. Gjithmonë Rama ka bërë hile ndaj asaj që ka deklaruar apo edhe asaj që ka shkruar. Rama nuk i qëndron asnjë lloj marrëveshje, po është nga ata lloj politikanësh që godet nën brez. Rama, për t'ju referuar edhe asaj që tha pak më parë Kirkia për punën e votës që në pushtet vjen me votë, unë bie shumë dakord, por këtë duhet t'ja kërkoj me Ramës që të lë të lirë mënyrën se si ne duhet të votojmë dhe duhet të zgjedhim, dhe pastaj përcaktohet qartësisht se kush duhet ta drejtoj këtë vend. Por edhe fakti që ke abuzuar me votën, ke vjedhur dhe pushtetin për herë të tretë, nuk të legjitimon që me Sazanin apo me këdo pjesë të Shqipërisë të bësh çfarë të do interesi yt personal. Dhe këtu e kam për Zotin Rama. Dukshëm, Rama nuk ka asnjë interes financiar. Këtu në këndvështrimin tim Rama ka vetëm interes politik, dhe këtu unë flas, nëse flas për pikpyetje politike dhe nëse kjo do firmoset apo jo para datës 5 nëntor, të e kam konkretisht për Zotin Rama, sepse ka treguar dhe precedenti është që duhet marrë në konsiderat e themi ne juristët. Rama e ka dëshmuar me vepra në gjatë gjithë këtyre 11 viteve, se jo vetëm nuk mban fjallën, por është nga ta njerës që të godet në nëmbrez. Raste kemi pa fund, kemi rastin më të fundit përveç portit Durësit, si që e citova, kemi rastin edhe të marveshjes me Melonin, që ne, qytetarët e Shqipëris, ku vëndi i Republikës Shqipëris, nuk ishte asnjë informacion në lidhje me këtë marveshje dhe me mënyrën se si do ekzekutohet. Pra, ne kemi arritur në atë pik të qeverisjes të një shteti ku një individ me emrin Edi Rama kujton se është në pronën e tij, dhe nëse ne ngrejmë pyetje legjitime, nëse bëjmë ne kontestime, ai me të drejtë, sepse është futur tani në atë fluskën që çdo gjë është e tij, ai me të drejtë ndjehet i bezdisur, edhe në vend që t'i japi detajet dhe të bëj transparencën se ku jemi me këtë marrëveshje apo me marrëveshje të tjera që na pëlqen apo s'na pëlqen, prekin edhe territorin shqiptar, pra pjesën territoriale. Kështu që në këtë këndvështrim, unë mendoj se Rama nuk do të afirmosi për para zgjedhjeve, sepse Rama pret
që të ketë një mbështetje politike nga sondazhet nxjerrin Trumpin fitus, dhe në të këndvështrim ai do të siguroj edhe pjesën tjetër të mandatit që ka filluar të punoj, dhe nga ana tjetër, unë e shikoj si një afer të pastër korruptive, dhe realisht unë nuk mund ta daloj se ku mbaron afera korruptive me një ndikim shumë negativ në marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Amerikës, e Megan Egalit për cilën ai u dënua, dhe aferës së radhës që thash në këndvështrimin tim është e njëjtë me aferën e Megan Egalit. Pra Rama interesohet vetëm në aspektin politik, që të ketë si mbështetje pas shpinës të tij Shtetet e Bashkuara të Amerikës, deri më tani për hir të vërtetës ja ka dal me demagogji, ja ka dal me mbështetjen e George Sorosit, ja ka dal edhe me pagesa korruptive, dhe ashtu si thash u vërtetua edhe nëpërmjet dënimit të Megan Egalit. Për të mos harroj edhe tjetrën që reagimi i presidentit Trump për çështjen Megan Egal është shumë i fortë, dhe unë mendoj se është një kamban alarmi që duhet ta dhë pak në pikpyetje gjithë atë imazh që mund ketë Rama për të nesërmen e ardhjes në pushtet të Trumpit, dhe se çështja e Megan Egalit, megjithëse Megan Egali është dënuar, nuk është një çështje që ka përfunduar për zotin Rama, nuk është një çështje që ka përfunduar për dosjen shqiptare, dhe unë mendoj se kryeministri Rama bën mirë që mos të rifilloj një çështje me Megan Egal numër 2. Le të jetë ky mesazh i fundit. Kikia Kalaja, faleminderit për kohën, ju përshëndes. Faleminderit shumë për ftesën. Ndërkohë, miqtë dashur, do kalojmë në shkëputje të vogël.